Përshëndetje miq të Prizmës. Sot është një ditë e trisht për kulturën shqiptare. Është një ditë e trisht për historinë, për arkeologjinë, për letërsinë, për poezinë. Është ditë e trisht sepse një nga korifejt e kulturës, një nga korifejt e trashëgimisë, historisë, erudicionit dhe filozofisë shqiptare, si Majkom Zeqo, nuk jeton më. Profesor Majkomi humbi atë luftë të gjatë me shumë mundime që sëmundja i imponoi. Sigurisht ai humbi luftën me jetën, por nuk ka humbur kurrën e kurrës atë që konsiderohet lufta e madhe e përçimit të ideve, e kontributit të jashtëzakonshëm rreth parë si një person, si një njeri, si një humanist, dhe në radhë të dytë pastaj si pjesë e jashtëzakonshme e kulturës, historisë, arkeologjisë, po pse jo dhe gjuhës, studimeve nga më të ndryshme, botimeve nga më të ndryshme të cilat i bëjnë nder një njeriu të tillë. Unë edhe sikur të rri këtu një orë dhe të flas për veprimtarinë e profesor Majkomit, nuk do ta plotësoja kuadrin e jashtëzakonshëm që ky njeri i la historianografisë, arkeologjisë, kulturës shqiptare në këtë lloj drejtimi, por dhe filozofisë. Profesor Majkomi ishte një filozof. Ai për mua ishte një nga njerëzit më të mëdhenj që ka nxjerr në periudhën post-komunizmit e majta vërtet social-demokracisë evropiane. Ishte një person i bindur për një të majtë humane, për një socializëm demokratik, i cili në rrënjë në bazë ka njohjen shumë të mirë të krimeve të komunizmit, të diktaturës dhe njëkohësisht projekcionin e jashtëzakonshëm të një të majte, pikërisht për atë që po them, duke qenë vetë humanist, një person me dini të plota për me humanizmin edhe drejtësinë, sidomos drejtësinë, se ku do të shkonte dhe çfarë do të bënte e majta, ose po themi më mirë me që ishte edhe antar themelues i Partisë Socialiste në vitin 1991, se ku do të shkonte në çfarë drejtimi. Një drejtim që ajo e ka humbur përfundimisht. Dhe sot për këtë do t'ju flas. Unë kam njohur në 2-3 takimet që kam pas me të. Kam njohur sigurisht nëpërmjet botimeve, nëpërmjet intervistave dhe ato mrekulli të mendjes së tij të hapur edhe njëkohësisht shumë të ditur. Mjafton të them që ai lexonte, fliste edhe studionte në 6 gjuhë, 7 gjuhë të botës. Edhe dinitë e tij, sidomos edhe për Shkodrën, ishin të jashtëzakonshme për sa i përket historisë, arkeologjisë. Sigurisht ishte me origjinë nga Libohova, por i lindur në Durrës. Është një person që zbulimet edhe produkti i tij në kërkimin e arkeologjisë është fantastik, por ashtu siç janë fantastike edhe studimet e tij filozofike. Profesor Majkomi ishte ndarsi me nivel të barabartë, mos qoftë më tepër për sa i përket dienive organizative i Partisë Punës nga Partia Socialiste. Mohues i jashtëzakonshëm i diktatorshipit. Profesor Majkomi ishte person që nuk pranonte dot sundimtar, nuk pranonte dot tiranues dhe imitator të Enver Hoxhës edhe sundimtarëve të tjerë, nuk pranonte dot ignorancën. Ai ishte ministri i parë i kulturës i 91-shit dhe njëkohësisht firmatar themelues i Partisë Socialiste, drejtori i Muzeut Kombëtar, një nga personat që me shkrimet e tij, si ato filozofike, si politike, por sidomos kulturale, arkeologjike, vendoste gur themeli në kulturën tonë kombëtare. Ajo që të vjen keq në kohën e sotme është se me humbjen e tij
ky vend bëhet më i varfër përsa i përket filozofisë në radhë parë, parimeve filozofike. Profesor Mojkomi, në ato biseda që kam pas me të, ishte një nga njoftësit më të mirë të filozofisë, si antike dhe moderne. E kam fjallën, njifte shumë mirë Aristotelin dhe vite deri në momentet e jashtëzakonshme të Voltairit edhe në momentet e jashtëzakonshme të kohës moderne. Njifte shumë mirë të majtën europiane dhe trashëgiminë tonë, e cila është e lidhur në mënyrë nga herë tepër monstruoze dhe banale me diktaturën. Nuk pranonte, refuzonte të pranonte mitomanët, ignorantët në politikë. Ishte pa mundur me të bisedoje në rrafshin e barabartësisë edhe djenive, për njëkohësisht edhe të mitomanisë që kanë një pjesë e politikës shqiptare, sidomos në të majtën shqiptare, sepse e djata është një amalgam njerëzish të mbledhur në mënyrë nga njëherë të pa kuptim, pa parime, pa principe, pa moral të djathtë, kur Mojkomi e njifte shumë mirë edhe të djathën shqiptare, historikisht. Njifte korifejt e saj, dhe sigurisht që e respektonte në mënyrë të jashtëzakonshme. Imagjinoni pastaj të majtën socialdemokrate, të persekutuarit edhe të partisë punës, ku kishte bërë pjesë edhe vetë. Në çfarë respekti dhe në çfarë filozofie ose vështrimi ideologjik i shikonte dhe i respektonte. Pata një takim dikur në 2013 me të kur punoja në muzeun historik, isha në arkiv edhe lexonte edhe shkrimet e mia, po vazhdonte të lexonte deri në kohën e ngaherë edhe komunikoni me njëri tjetrin. E sigurisht sa herë botoheshin gjëra ose shkrime ose intervista të tjera, patjetër edhe i botoja ose flisja ose edhe kam shkruar dhe kam bërë edhe në një emision pikërisht për profesor Mojkomin. Po atë ditë kur erdhi, ai e kishte marrë malli si duket për muzeun, për pjesën arkeologjike të tij. Sigurisht që edhe bënte vërejtje, por njëkohësisht edhe kishte atë besimin që kishte akoma djem që thotë që mund të ishin interesuar edhe që ta ruani ta çonin më përpara, edhe kur dallonte pikërisht njerëz të tillë aty, sigurisht që i bësh jashtëzakonisht shumë qefi edhe bisedat ishin fantastike. Profesor Mojkomi ishte jashtëzakonisht i qartë përsa i përket kulturës tonë kombëtare. Ishte një kombëtar i madh. Ishte shumë mirë i ditur për shumë elementë të saj, rrjedhës historike, faje dhe gabimeve, por njëkohësisht edhe projeksionit ku do të shkonim ne. Profesor Mojkomi ishte një propërendimor në bindje, jo në fjalë. Ishte një person i cili shkencën, filozofinë, letërsinë e shikonte të lidhur ngushtë, jo vetëm me perëndimin si perëndim, por me filozofinë e lirisë, sidomos në politikë, me praktikat e demokracisë. Ai nuk mund duronte dot atë që unë shpeshherë them mitomani politike në Shqipëri. Ne jemi të mbushur, të mbushur me mitoman, idiot, trafikant politik. Ai nuk mund t'i pranonte dot. Unë i bëj një homazh, një figurë të tillë, sepse sipas meje ai iku mjaft herët, 71 vjeç, ishte në kulmin e mendimit filozofik, politik, letrar, artistik, bënte poezi shumë bukura. Profesor Mojkomi do t'i mungoj këtij vend. T'i mungoj sepse ishte nga ata burra pa kompromis me të keqen, pa kompromis me korrupsionin, pa kompromis me marrëzit politike që na kanë rrethuar në 360 gradë. Jo vetëm të majtën shqiptare, jo vetëm Partinë Socialiste, të gjitha partitë. Profesor Mojkomi ishte i qartë se kush është faji. Jo vetëm në retrokulturalizmin ton absurd, si nuk po e largojmë dot, e kemi si gun
duket sikur na mbron, sikur na mbron nga shtrëngata, sikur na mbron nga shiu, bile edhe nga dielli. Ai sigurisht këtë kërkonte, që të largonim atë zhgun, atë veshje para folklorike, atë veshje të jashtëzakonshme e cila na bën të dukemi si njerëz primitiv, të padalë në qytetërim. Guna, zhguni, është një folklorizëm shumë i bukur në pikturë për kreshnik malesh si të jugut dhe të veriut. Por nuk është paraqitje dhe nuk është realitet modern, historik, urban dhe qytetar. Mendimi se si mund kalohet nga ky moment, pavarësisht bukurisë folklorike që ka, por në mendimin filozofik modern, urban, qytetar, kërkon një kohë me sa duket tepër gjatë. Një nga njerëzit që pikërisht këtë kalim, këtë kohë, këtë tranzicion, e kishte të qartë dhe e bënte akoma më mirë të qartë me të thënat e tij, me intervistat e tij, me shkrimet e tij, me përkujdesjen e jashtëzakonshme që tregonte ndaj trashëgimisë e cila, sidomos vitet e fundit, në një sulm barbar, një sulm trafikantësh edhe aprofitatorësh, banal edhe akoma më keq në partinë që ai ka themeluar vetë. Atë parti që e kanë marrë me qera dhe e përdorin në mënyrë të shkthurur, në mënyrë banale, njerëz të cilët asnjëherë në jetën e tyre nuk kanë bërë mirë. Përkundazi kanë bërë keq, kanë degraduar në të gjitha format dhe mënyrat, në përmbajtje dhe në parime dhe principe, demokracinë, lirinë, duke bërtitur që jemi njerëzit më të mëdhenj lirisë dhe demokracisë në këtë vend. Dhe duke i bërë të keqen më të madhe, të mundshme pikërisht lirisë dhe demokracisë. Duke i bërë të keqen më të madhe social-demokracisë, duke i bërë të keqen më të madhe të majtës europiane në Shqipëri. Profesor Mojkomi do t'i mungoj shumë këtij vendi. Me vdekjen e tij humbet një pjesë e rëndësishme e madhe dhe Shqipëria bëhet, po jo vetëm Shqipëria, gjithë kombi, bëhet më e varfër kulturalisht, historikisht, filozofikisht. Sepse është shumë e vështirë që njerëz të tjerë, dhe sidomos në kohën e sotme, ta zëvendësojnë. Po, është jashtëzakonisht shumë e vështirë. Preun paqe, profesor. Qetësohu. Ti luftën e madhe e ke fituar. Luftën e vogël të gjithë do ta humbim një ditë.